Dhe mirë se erdhët në një video të re për gjithë ju që nuk më njihni. Unë jam Denisa. Sot më shihni në një postacion të ri. Kam përpara tavolinën time të thonjve, sepse do thoni po Denisa me sa gjëra merresh. E kam një çikvesk këtë, mërzitem shpejt duke bërë gjithmonë një të gjë. Dhe diçka që nuk e dinit më përpara për mua është që unë kam bërë një kurs për thonjt. Po, diku këtu e 4 vite më përpara, në 2014-ën, ishin momentet e para kur erdha në Itali dhe ai dëshpërimi që nuk po gjeja punë, kështu që bëra një kurs për thonjt. Sa po nisa që ta praktikoja, ndodhi që fillova shkollën dhe nuk është se kam praktikuar asnjëherë ashtu siç duhet, tamam si profesion. Kjo video nisi si ide nga Instagrami, duke qenë se unë ju tregova disa ngjyra të reja që mora. Nga Instagrami po thoja lindi ideja e kësaj video, sepse ju u bët shumë kurioze dhe nisa na e filmon një video duke i bërë thonjt. Unë nuk e kisha ndërmend, sepse kam ndërmend disa ide të tjera shumë interesante, të cilat do të vinë në videot në vazhdim. Sa po me erdhi kurieri dhe me dërgoj këtë pakon nga Banana Beauty, por nuk po ju zbuloj asnjë gjë më tepër për momentin. Si qëndroni aty sepse jam e bindur që do të jetë një video shumë interesante që do t'ju pëlqej. Do të tregoj procedurën hap pas hapi. Sot, duke qenë se Bjori fle vetëm 2 orë, 2 orë e gjysëm, unë nuk arriti bëj dot të dyja duart sepse kërkon më shumë punë kur i bën vetë thonjt, sidomos dora e djathtë sepse do bëhet me dorën e majtë që nuk ka shumë manualitet. Dhe sot do të bëj vetëm të djathtën, sa për demonstrim për ju, dhe nesër do të bëj dorën tjetër. Gjithsesi, në video do t'ju tregoj rezultatin e të dyja duarve, përfundimtarin. Atëherë, modeli që ka venduar të bëj, ka shumë ky këtu, ngjyra pastel, çdo thua një ngjyrë ndryshme. Ok, këtu janë video, fotot e Bjorit. I janë këto këtu, janë paka shumë i njëti modele, vetëm se ndryshon forma ose ngjyrat që vendosen, por ideja është e njëjtë, edhe këto më pëlqejnë shumë bukra, por që mendoj që do bëj këtë formën këtu, që ju tregova në fillim, thjesht pak më të gjata, kam përshtypjen, më pëlqen shumë kjo forma këtu, mendoj që dorës time të madhe i shkon shumë, sepse ai katrori drejt jonje, katrori ngusht, edhe, por kjo formë këtu, që quhet formë mandorla, i thonë këtu në Itali, me isi, gjithë se si është kjo forma këtu, dhe do të shojmë se si do në dalin. Tani letë fillojmë me hapin e parë, atëherë, nuk ju thash që do të bëjmë metodën e zgjatimit me kartine, ose me letër. Atëherë, produktet që unë përdorë, do të shikon dhe këtu janë nga Passion e Ungjet, e cilën mund të gjeni si online, si edhe në përpika, të pak të në turi Itali, në përpika kushiten produktet për thonjë. Dhe duke qënë se do të përdori metodën e zgjatimit me letër, është mirë që thori të jetë pak i gjatë vetë. Për të limuar, do të përdori një lim 120-180. Për të limuar në fillim thori në mënyrë që mos adëmtojmë tepër, do na duhet ana 120. Ndërsa për të limuar gjelin, që është më i fort, do na duhet më shumë shpejtësi në fund, do të përdori anën 180. Tani do të shkojmë anën 120 dhe do të shkojmë të limojmë të gjithë thonjt. Por përpara se ta bëjmë këtë, do të shkojmë me një alkol, do të disinfektojmë spatulën dhe do të shtymë kutikulat. Ka shumë persona që dhe i presin, por mua nuk më pëlqen që ta bëjmë gjithë tilë, pëlqen vetëm që t'i shty. Dhe pasaj do të shkojmë, do të limojmë të gjithë gishtat me radhë për t'i hequr yndyrën thorit. Ky është rezultati i gishtit të parë. Do të shkojmë gjithashtu edhe ta bijem pak më në formë thorin, për ta patur më të lehtë për të vendosur gjelin me kartinën pastaj. Do të shkojmë, do të ndjekim të njëjtin proces në gjithë thonjt. Do të fshijmë me fuqë dhe ky është rezultati. Tani me këtë gjelin bazë do të shkojmë dhe do ta shtrim tek të gjithë.
mjaftojnë, mjaftojnë vetëm një shtres, ndërkohë kam dezur furën, më një që tjetë gati, mjaftojnë që ta shtrim të këtë gjithë në të njëtin moment, dhe e fusim të gjithë dorën në furën, ndërkohë do të marrë kartinat, që janë gjithmonë këto nga pasione unge, ishin me ngjitës ekstra, mund t'i përdorje dhe në më shumë se një gisht, do më të nishin shumë përdorimshe, i vendos në këtë mënyrë, duke i fiksuar të këtë dyja krahët, ta një do të shkoj do të marrë këtë penelin, dhe do të vendos gjelin konstruktor, quhet, unë përdor këtë nga pasione unge, që quhet Palladium Extra në këtë rast, që është një gjel kastile për në verë, është shumë i densuar, më të themi, se kjo është fjala e duhur, dhe ideja është që nuk shkrin, do me thënë dhe nuk kullon, sepse nxehtësia mund të bëj që të kullojnë në koma më tepër gjelat. Këtu në këtë moment jam duke këthyrë poshtë me kuriz, në mënyrë që të marri formën e bukur. Tani do të shkoj, do të procesoj në të njëtën mënyrë me të gjithë gishtat me radhë. Është një proces që do ta bëj jashtë kamerës, sepse për ndryshe do na dilte videoja 3 orë. Dhe ky është rezultati. Nuk është perfekt, siç e shikoni, por me lim pastaj do të shkojmë dhe do ta perfeksionojmë. Ndërkohë unë po mbush disa hapësira që mund të kenë mbetur këtu aty. Dhe do të shkojmë do t'i pjekim në furrë për 3 minuta. Në momentin që i nxjerrim, me një pambuk ose me një fazolet, çfarë të keni, pads quhen, ndryshe, dhe me alkohol do të shkojmë do t'i heqim dispersionin ose ndryshe atë ngjitjen që ka gjeli kur del nga furra. Duhet patë kujdes që ta bëjmë edhe poshtë një të ngjë, sepse për ndryshe do na mblidhen shumë mikrobe. Dhe të shkoj tani do t'i limoj në kamër, po ju tregoj vetëm procesin e thorit të parë, si gjithmonë për arsye kohe. Shkojmë dhe limojmë mirë, duke i dhënë formën që duam ne, duke bërë kujdes edhe në anësore, duke i limuar mirë, sepse për ndryshe mshtrirja e ngjyrës nuk do të na dalë aq perfekte nëse nuk e bëjmë mirë këtë gjë. Është rezultati përfundimtar me gjitha fënjë të mbaruar. Si shikoni kemi bërë mirë edhe ansoret, por nuk kemi mbaruar ende tamam, sepse do të shkojmë me këtë limë mbafër që quhet, që është një limë me shpeshtësi më të imët, për të perfeksionuar akoma më shumë shtrirjen, për të vënë ngjyrën pastaj, në mënyrë që mos ngelet gropa, le të themi. Dhe ky është rezultati. Tani do të shkoj të vë këto ngjyrat sipas radhës që ju i shikoni në video. Janë 5 ngjyra me këtë furçë nga pasione unge gjithmonë. Për shtrirjen e ngjyrave ishte furça numër 4. Këtu siç e shikoni po shkoj dhe po shtri ngjyrat. Kjo është një ngjyrë jeshile që do ta vë te gishti i vogël. Dhe të gjitha me radhë, këtu si që shikoni jam duke vënë shtresën e dytë, sepse ngjyrat pastel në përgjithësi nuk mbulojnë aq sa duhet. Kështu që ka nevojë për më shumë shtresa. Ky është rezultati, do të shkoj dhe do t'i fus në furrë për 1 minutë. Dhe kur dalin janë kështu, por unë nuk jam e kënaqur me këtë rezultat, dua që t'i bëj mat, nuk dua t'i bëj me shkëlqim, dhe do të shkoj do të përdor këtë shkëlqyesin mat gjithmonë nga pasione unge, duke vënë me të njëjtin penel që kemi vënë ngjyrat, e shtrojmë tek të gjithë tonjt me radhë dhe pasi e kemi hequr nga furra, ka nevojë për 1 minutë ose deri në 3 minuta për të qenë brenda. Dhe ky është rezultati përfundimtar.
Shkojmë i heqim edhe dispersionin, sepse kjo në të rast kishte dispersion. Ky shkëlqyes mat. Dhe ky është rezultati përfundimtar ditën e nesërme ku un kam përfunduar edhe dorën tjetër në të cilën kam vënë ngjyra të tjera, ngjyra të reja, nuk kam vënë të njëjtat ngjyras tek dora e majt. Këto janë thonjë të përfunduara. Shpresoj që t'ju pëlqejnë. Nëse është kështu, lini një like. Nëse ju pëlqeu kjo video, mos harroni të bëni subscribe në kanal për të parë të tjera video, të më ndiqni në Instagram, kam ndryshuar emrin aty, do t'ju lë të shkruar poshtë. Ne bashkë do të shihemi në video në ardhshme. Deri atëherë, mirupafshim dhe kalofshi bukur.